Me 500 euro të ndarë nga qeveria banorët e lagjive të vërshuara nuk do të mund të pajisen me gjërat elementare, përfshirë dhe ato ushqimore. 500 euro avans nuk mund t'i rikthej as përsa afërmi shtëpite dëmtuara në gjendje banimi. Nga ana tjetër, kryetari i Komisionit për Vlerësimin e Dëmeve, Ju Palimi, thotë se ata kanë vështirësi për grumbullimin e të dhënave të sakta dhe për këtë ata deri më tani kanë grumbulluar të dhëna për 2150 familje, ndërsa të tjerët janë në procesin e sipër. Sipas Salimit, numri i saktë të dhënave do të mund të bëhet pasi të përfundojë gjithë procesi. Neve na është vështirësuar puna për grumbullimin e të dhënave të sakta të këtyre personave. Deri më tash kemi grumbulluar rreth 2150 persona. Nuk mund të themi se sa është numri i përfundimtar i të gjitha anvisrive të prekura, por presim sa t'i grumbullojmë numrin e të gjitha anvisrive të prekura. Po presim pas grumbullimit të dhënave edhe nga komuna e Tetovës, por edhe nga ekipe që i kemi në hapësirat e regionit të Shkupit, të dalim me një numër konkret se sa anvisri kanë qenë të prekura, deklaroje Ju Palimi, kryetari Komisionit të Vlerësues. Dërisa autoritetet të grumbullojnë të dhënat e duhura, banorët vazhdojnë të jetojnë në kushtet të jetë vështira.